Mëngrova miqtë sot Shtat Tok, ja ku jemi sërish këto të premte, si çdo javë, për të diskutuar për çështje të ndryshme të aktualitetit politikës dhe këto të premte kam të ftuar kryetarin e Partisë Socialiste për rrethin e Pogajdesit, zotin Bledi Çomo, ku do të flasim me zotin Çomo për disa çështje të Partisë Socialiste në qytet, por sigurisht të ato se çfarë ka ndodhur me zgjedhjet e kaluara dhe çfarë do të ndodhë sigurisht dhe me ato të ardhme. Pavarësisht se jemi shpejt, por le të themi vitin e ardhshëm besoj do të nisin përgatitjet për zgjedhjet lokale dalë nga dalë. Zoti Çomo, faleminderit që pranoi ftesën për të ardhur sonte në studio. Faleminderit, vi gjithmonë me kënaqësi dhe mirë se u gjeta. Atëherë, në fakt, do ta nis me një pikë pyetje që kam pasur gjithmonë kokën time këto kohë, sepse ndonjëherë në gazetarët na vijnë edhe kështu informacione dhe i lëm si gjysmë pa konfirmuar, apo i thon fjalës. Ka pasur fjalë që të pezulluar, të shkarkuar nga kryetari i partisë. Vazhdojnë ende të jeni në detyrë? Po. Vazhdoj të jem në detyrë. Si thua, jam i rikonfirmuar si kryetari i Partisë Socialiste. Nuk ka patur asnjëherë proces zgjedhor të hapur për kryetarin e Partisë Socialiste, jo vetëm në Pogradec, por në gjithë Republikën e Shqipërisë, në të 61 bashkitë, pra siç dihet ne funksionojmë në 61 zona administrative, në 61 kryetar të Partisë Socialiste të bashkive të reja të krijuara. Ajo ka qenë thjesht një lajm mediatik. Partia Socialiste ka nisur procesin në rreth 1800 organizata, të cilat kanë pasur një rezultat më të dobët se në të gjithë organizatat, por në 1800 ka qenë një detyrim për të ndryshuar, për të ribërë, për të riorganizuar, për të analizuar dhe shkaqet pse dha një rezultat më të dobët se viti 2013. Ne kemi përfunduar këtë proces, besoj do ta diskutojmë më pas, por ai ka qenë një lajm mediatik. Jo, do të thonë mediatik se ne nuk e kemi për lajm, sepse nuk e kishim konfirmuar, ka qenë disa portale e kanë nxjerr. Në fakt janë larguar 11 kryetar të Partisë Socialiste, por jo për faktin e rezultatit zgjedhor, po për faktin që ata ushtronin dy funksione pa kryetarin e Partisë Socialiste dhe drejtor apo i punësuar në administrat në një pozicion tjetër. Po besoj që në zonat ku ka pasur rezultat dobët, normal që të shkarkoj kryetarin. Jo, nuk ka pasur asnjë ndryshim, kanë qenë vetëm 11 kryetar, cilët kanë dhënë dorëheqjen nga njëri prej pozicioneve të cilin mbanin. Pra statuti i Partisë Socialiste parashikon që nuk mund të mbulosh detyrë tjetër përveç kryetarit të partisë në administratën publike. Për këtë arsye, ju është kërkuar dhe është dhënë dorëheqja ose ata kanë zgjedhur njërën nga funksionet cilët mbanin, pra ose atë të kryetarit ose të drejtorit në institucion. Kështu që për gjithë ata cilët mbase kanë me dyshim që është Bledi, së është Bledi, vazhdojmë akoma të jetë Bledi për Pogradecin. Mirë, tashmë ka kaluar më shumë se i vit si kryetari i Partisë Socialiste, kaluat zgjedhjet parlamentare, që ata janë forta kur shikon pamjet parë. Do të bëni le të themi çfarë ka ndryshuar nga fillimi kur e morë detyrën dhe deri më sot? Duhet ndryshuar akoma më tej le të themi Partia Socialiste e Pogradecit? Ne jemi në proces reformimi, kemi përfunduar analizën. Mendoj që ka nisur një ndryshim nga qendra në bazë, si thua kur jam zgjedhur kryetari i Partisë Socialiste, ne kemi qenë në një koalicion dhe ka qenë e detyrueshme vendimarrja apo veprimi bashkarisht me aleatët tanë, kurse tashmë Partia Socialiste mban përgjegjësi të drejtë për drejta si drejtuesja e vetme e qeverisë, e politikave të qeverisë, po dhe një pjesë të madhe të bashkisë e pjesës më të madhe të bashkive të Republikës së Shqipërisë. Por në qofse e keni ndjekur, tashmë është shkëputur politizimi i administratës, duke patur parasysh që po krijohen konkurse në të gjitha nivelet e administratës dhe në të gjithë institucionet e administratës. Qofshin këto të drejtuar nga Partia Socialiste apo nga drejtues të partive aleate në katërvjeçarin e kaluar. Për mendimin tim, ky është një ndryshim pozitiv, duhet të shkëputet përfundimisht politika nga emërimi i administratës dhe duhet vazhdoj meritokracia dhe konkursi. Pra, kryeministri e ka shpallur që aleancën e kemi me qytetarin dhe jo me
individë. Jo me militantë, me qytetarët e Republikës Shqipërisë. Tani, i bie që këtu të zhgënjeni goxha njerëz, kanë frikë. Jo, se, ne... Do thëmë, keni pasur goxha njerëz që ju kanë detur pas në fushatë. Shiko. Ju kanë votuar, dhe sot ai thotë, shiko, unë mos filloj punë, filloj ky... Mund të filloj, mund të fitoj konkursin, nishin fjala vjen ka bindje politike te partia tjetër. Ne kemi fituar kemi fituar zgjedhjet pasi kemi mbështetur një reformë shumë të fuqishme siç është reforma drejtësi si parti politike. Kemi qenë lider numër 1 në udhëheqjen e kësaj reforme, në drejtimin edhe të ndërkombëtarëve. Kemi thënë që do të heqim tepsin ndarjen e posteve, kaq vendej ka kjo parti, kaq vendej ka kjo parti, kaq drejtuesi emëron kjo, kaq drejtuesi emëron kjo. Tani keni gjithë vetë. Kemi ju jeni drejt për drejt, por do ta shihni që do ketë besoj në zgjedhjen e drejtuesve të institucioneve, unë besoj që edhe interesi i socialistëve është që të zgjidhen njerëz me integritet dhe me konkurse, pasi militanti aft i bën punë te partisë dhe shoqërisë, por një militant që mbase s'është në nivelin e dur për të drejtuar, i prish punën dhe partisë dhe shoqërisë. Që do të thotë, ju po thoni tani që dhe drejtuesit e ato pak zyrave që janë pogredec, janë shpallur në qark, konkurse. Do të jenë me konkurse, pra nuk do të jenë antar partisë tuaj që do të vendosen aty si drejtuese, fundja drejtori ose përgjithësisht pospolitika. Janë bërë konkurse shumë serioze. Ka patur shtyrje të konkurseve kur s'kan plotësuar kriteret, siç ka qenë për spitalin e Korçës rajonal. E kemi ndjekur të gjithë që kandidatët nuk kanë patur një performancë të mirë, kanë qenë emra qoftë nga shoqëria civile, por dhe militantë të Partisë Socialiste. Për Pogradecin. Jo, në Pogradec është bërë konkursin, mos gaboj, ditën e të shtunën e kaluar. Me shkrim ka patur disa kandidatura dhe pritet të vazhdojë konkursi me gojë, por për drejtorinë e transporteve ka patur konkurs të shpallur dhe shtyrje të afatit, pasi në rang kombëtar kandidaturat e paraqitura nuk kanë qenë në nivelin e kënaqshëm. Është shtyr afati për në zyrat e regjistrimit pasurive të paluajtshme, pasi kandidaturat e paraqitura në rang kombëtar dhe kjo nuk kanë patur një nivel të kënaqshëm nga ai që pritet nga drejtuesit dhe nga kryeministri. Për këtë arsye unë gjej rastin të obitirje që të ndjekin faqen e kryeministrit, të gjithë njerëzit e mirë shkolluar dhe të mirë arsimuar dhe të bëjmë pjesë e këtyre konkurseve, pasi besoj që do të funksionojë meritokracia. Këtu ju përmendët drejtoritë që më së shumti i përmban Korça. Të Pogradecit shumë pak ka. Zyra e regjistrimit të pasurive paluajtshme dhe spitali këto të dyja janë që DSHP, për shkakun që edhe aty besoj që shpallur konkursi është në proces. Është në proces dhe ajo. Pra do të kemi ndryshim të emrit të drejtuesës. Nuk e di, nuk mund të them. Sërish mbas se ai që është, nuk jam ndjekur pasi kanë qenë shumë i angazhuar me procesin e zgjedhor në parti, nuk më ka interesuar pjesa e drejtuesve në administratë, por thash, unë ju bithirje të gjithë atyre qytetarve të mirë arsimuar dhe të ndeshëm të qytetit Pogradecit, pa bindje politike, të konkurojnë, të jenë pjesë e konkurseve që zhvillohen në administratën publike. Gjithashtu, nga sa jam në DNI, të gjithë inspektoriatet kalojnë në një konkurs, nuk e di ditët në vijim, pra do të kenë një konkurs qendror, ku marrin pjesë pedagogë universitetesh, përfaqësues të administratës publike, kryeministria dhe ministrit respektive, kështu që besoj të gjithë personat e aft do të rikonfirmojnë pavarësisht bindjeve politike vendin e tyre. Ajo se çfarë kam dëgjuar unë pak nga bisedat që zhvillohen, është thënë para disa kohësh nga ana edhe mbase bisedat ngushta e zotit Shaqi që drejtuesit e rinj të institucioneve që do të vinë Pogradec nuk do të kenë pak a shumë lidhje drejt për drejt me politikën, por do të jenë kryesisht të rinj. Pra fytyra të reja, nuk do të jenë më kjo garda e vjetër që kanë qenë gjithmonë drejtues institucionesh. Mund të ndodhë diçka e tillë? Pra të kemi drejtues të cilët nuk kanë qenë ndonjëherë drejtues, por që vinë nga arsimi i përkatës sa ku diun. Mund të ndodhë dhe kjo, nuk përjashtohet. Megjithëse nuk e kam këtë dieni, domethënë që të jetë shprehur zoti Shalci, por si teori është tërësisht e mundur që dhe njerëz të mirë arsimuar, pra të pa përfshirë aktivisht, po... Po pastaj pjesa pas drejtuesve, cilët janë specialistët në punësit, edhe këta do t'jenë me provim? Po të ndjekim të gjithë atë
procedurat e ndjekura nga marja, nga konstituimi i kësaj qeverie. Tre muajt që kanë kaluar, ka patur vetëm shpalje konkursesh. Edhe në nivelin e drejtus, por edhe në pozicione më poshtë. Me sa dëgjova para pakosh, bie fjala në shëndetësi, do të kalonte portali për infermir. Besoj që do të jetë një gjë shumë pozitive, pasi si që është portali i arsimit ku njerëzit më të aftë shpallen fitus dhe fillojnë, futen punë, e njëta gjë do të ndodhë dhe me portalet e tjera. Pra, kjo është një lehtësirë për ne, por është në të mirë të komunitetit, nuk është më nevoja të kesh një mik që të përfshihesh të bësh pjesë administratës. Po, këtu doja dilja unë, mos vallë do të zhgënjeni shumë ata cilët ju kanë ndjekur në fushatë. Pra, duke bërë provimet, punësimet në përmjet provimeve, do të ketë besoj numër të madh aty që ju kanë ndjekur mbrapa, do thonë, po, dalë se unë dash kontributin tim, tani të rri pa punë. Shiko, besoj që të gjithë njerëzit do të mbështesin, janë të vedishëm kur kriteret vendosen dhe zbatohen për të gjithë. Do të mbështesin fuqinisht, jam i bindur. Edhe ta cilë do të mene pa punë, sepse Pogradeci ka pas gjithmonë socialistë shumë të pa punë. Problemi punësimit është një problem shumë i gjerë, i cili nuk zgjidhet me vendet e punës në administratën publike. Tani jemi të qartë, sepse ti këto kohë zhvillon shumë takime në zyrën e Partisë Socialiste, është bërë tamam si zyrë punë atje, hynë, dalin njerëz, hallexhinj, njerëz që kërkojnë një punë, dhe unë kam përshtypje që 90% atyre që vinë atje, vinë për punë. Është një pjesë e mirë që vinë të interesohen dhe për këtë, por ne kemi një portal për bashkë qeverisjen, ku unë i orientoj të gjithë njërzit për pa drejtësi që u bëhen nga drejtusit i institucioneve, është ky portal i cili verifikohet nga një zyrë e ndodhur në Kryeministri. Merë informacion nga ministrit respektive dhe në çdo rast zbatohet, pra me rigorozitet problemi i çdo individi. Kështu që orientimi do të ishte që të gjithë të shkojnë, të aplikojnë, të përpiqen, të zgjidhen fitues në për institucionet respektive. Dhe në rast pa drejtësish, është ky portal të cilin e kam aplikuar dhe vetë në raste të personave të cilët nuk e kanë të vështirë të përdorin internetin. Pra, kjo është shumë e mirë për brezin e ri dhe për një mosh e cila e përdor internetin, po ka persona cilët nuk kanë mundësi, dhe unë, si çdo qytetar, kam dhe unë akses në atë portal, kam çuar shqetësimin dhe më shkruar përgjigje brenda 10 ditëve, ashtu si kundër e parashikon ky portal, dhe ja kam vënë në dispozicion shtetë qytetarit të përkatës. Por, duat të theksoj diçka, nuk zgjidhet problemi punësimit duke hequr një pastruse, dhe duke dhe një pastrus. Se gjithmonë ata janë goditur. Pra, kjo shtres në base dhe i përshkak, dhe i përshkak të ose iq një guzhinjer, vendos një guzhinjer. Pasi, me arsim të lartë, shumica e vendeve të punës, 90% janë varen nga Departamenti Administratës Publike. Pra, duhet të vesh të konkurosh, bëhet konkursi dhe të thrasin vetë, pasi shpallesh fitues për të lidhur. Dhe kontratën e punës e lidh në Departamenti Administratës Publike, nuk e lidh më në institucion, pra i është institucioni që të paraqet vendimin. Por, kjo nuk është zgjidhje për punësimin në Pogradec. Ne duhet shikojmë zgjidhje afatgjata. Ka patur interesime të vazhdueshme nga deputeti Shalci për ofrimin e ndërmarjeve të mëdha, të cilat mund të zgjidhin problem të punësimit të qytetarëve. Është dhe një diçka që dhe qytetarët duhet të arrijnë të kuptojnë që vendet e punës nuk janë më qoka për të marrë një rogë, po duhet të ofrojnë punë, pra është një marrëdhënie që merë një pagesë dhe ofrojnë punën tënde. është një marrëdhënie dy palëshe. Kështu që shumica janë të orientuar drejt punës në shtetë dhe neglizhojnë punën në kompanit private. Pavarësisht se mund të paguen më mirë. Pavarësisht se mund të paguen më mirë, po ka dhe kërkes logarie ku tetorashi i punës zbatohet me rigorozitet.
Shumë para pa kosh ka ardhur një fason në rrethin e Pogradecit, mos gaboj rreth një vit, dhe ka zgjidhur një problem shumë të madh të punësimit, rrobaqepsi, mos gaboj. Këto janë ato biznese dhe të ngjashme, të cilët mund të ulin, duhet të afrohen dhe duhet të krijohet një klim të tillë që duhet të krijohet një klim nga pushteti vendor dhe qendror, me qëllim që këtyre personave t'u afrohen facilitete që ata të investojnë në qytetin e Pogradecit dhe vendi i punës që ata çelin është shumë më i madh se administrata shtetërore, mos gaboj, janë rreth 6-700 vende pune në administratën qendrore në bashkinë e Pogradecit dhe 700 vende që i ka bashkia, 1300, ndërkohë që janë 90.000 banor. Ja shumë të kështu që pak a shumë duhet kjo zgjidhje, afrimi i bizneseve serioz, të cilët mundet të zgjidhin problemin e punësimit dhe ka nisur puna. E zoti, qëmë, në fakt, a janë këto konkurset që do të zhvillohen për punësimin, qoftë drejt tek specialistët, qoftë drejtuesit edhe, sepse ka nga partitë e tjera që të cilët e shohin si goditje ndaj, le themi, punojnësit që janë emëruar nga ta përshumë lësia në këtë rast, mund pretendoj nesër që i bën këto për në eqën në njërës nga puna. Sot kanë administrata e ndetë punësuar të lësis? Pa tjetër, s'ka nisur dhe një spastrim i administratës civile. Thua që të njës një janarë, do të bët një shkundi. Ka dhe drejtus aktual një institucionet administratës cilët janë nga forca politike Elvizje Socialiste për Integrim, unë nuk e di si do të vazhdoj, pasi tash jam i fokusuar tek procesi zgjedhor në parti dhe për këtë do dohet flistim pak më gjatë, nuk besoj që ka nisur një raprezalje në administratë. Thoa që do të nisë një anarë, do të bëdë një shkundje. Jo, nuk ka as një orientim politik të tjilë. Por nëse dikush është emëruar të politikisht dhe nuk e pëmpunën e tjetër, përse nuk e tjetër? Po se bëri punën pasaj, ajo është tjetër gjë. Gjdo njëri... Me PS-n, me PD-n, apo me Gjdo njëri i cili zdo parti e qoftë, i cili zdo parti e qoftë, i cili nuk bëm detyrën si duhet, atër aji nuk besoj se ka integritetin apo takrin të qëndrojmë pjesë administratës publike. Por profesionistët dhe njërzit e denjë duen të jenë pjesë administratës pavarësisht. Duke që se mund të pak më përpara të portalin, gjdoj qytetarë mund të ankohet me emrën bi emrën për dikë që nuk i shërbet dhe a do të merë masa konkrete në IT? Po që e kini ndjekur besoj para pakosh, është shkarkuar drejtori i arsimit të malësisë të madhe, pasi në portalin të bashkëqeverisjes, është ankuar gjytetar të cilit ishte shkelur radha në lëndën në cilin ishte shpalur fitus, pra nuk ishte yrë gjytetari i parë, po kishte yrë i dyti, është bërë verifikimi, ka rezultuar kështu dhe është shkarkuar drejtusi i arsimit në malësinë e madhe me urdhër të kryeministrit dhe të ministres të arsimit. Që të thot edhe për Pogradecin asnjë nuk e ka vendin e sinë? Besoj që asnjë i cili abuzon me detyrën, nuk e ka vendin e sigur, pa tjetër. Jo vetëm shkarkim, besoj, për du shkete para drejtsis, ka mështu i në rrasë e kam problemi... Po pastaj nuk e din që ofse përbën element të vejprës penale, duhet parë, jam jurist, por nuk e kam parë me këtë sy, po ditë tem që po. E kuptoj. Në rrasë e ka shkeljet të kësaj. E kuptoj. Në fakt, për të këthyër pak, të shmë, sepse në base mund të rikëthemi sërish më në një pjutje më vonë, por për të këthyër tek partia, sepse në doli pak pjesa e konkurseve. Kaluam zgjedhjet, një rezultat i cili, në fakt, nuk e di për ju, por për një pjesë, unë kam gjurë, nuk është ka qenë shumë i kënaqshëm, paken për Pogradecin. Se tani e morët ju, timonin e morët vetë, 74 mandate, a mos më shumë. Si ishte rezultati zgjedhjeve të fundit për Pogradecin? Ne morëm rreth 15.400 vota, është një rezultat i pranueshëm, i mirë, i kënaqshëm, jemi falenderuar nga drejtuesit e Partisë Socialiste, në qark dhe në qendër. Si përqindje, votash, të numrit të përgjithshëm të votuesve, Partia Socialiste në Pogradec ka marrë rezultatin më të mirë në përqindje që ka marrë do njëherë. Edhe më të mirë se në vitin 2013, në të gjithë rrethin. Në qytet është rritur me 7 pikë, pra nga 27% në vitin 2013 ka vajtur 54% të votave, pra në
Në total? Kishtë një, më duket, mbaj mund kishtë një objektiv, 20% objektivi, më tepër nga e fundit, e arritat po, atë? Jo, nuk është arritur me numër votash. Do t'a shpjegoj, arsyen. Kurse në rank rejthi, bashkije, Partia Socialiste ka marë 25% në vitin 2013 të votave, kurse në vitin 2017 ka marë 28% në rank rejthi. Pra, është rritur me 3% të votave nominale, kanë qënë rritje e Parti Socialiste. Pse kemi më pak vota, 1400 vota? Unë duat t'i përmbajem vetëm një fakti, që në këto zgjedhje kanë qenë 5400 votues më pak. Nga viti 2013. Vetëm në bashkinë e Pogradecit kanë qenë rreth 1800 votues më pak. Kurse në rang bashkisë të rrethit, 5400 votues më pak. Është ky fakt i cili, në rast se do të ishte i njëti numër votues, unë jam i bindur që Partia Socialiste do të kishte tek kaluar në Pogradec atë objektiv të vendosur, për vetë faktin se përqindja është rritur, pra trendi i votave, ka qenë 3% në rang bashkije dhe 7% në qytet, pra me rritje votash. Njerëz cilët i kanë besuar Parti Socialiste. Janë dhe faktor të tjerë, ndryshimi i pushtetit vendor, Kjo 5800 ishin se... Që nuk kanë dalë në votim. Po, se i thonë 5800 e kanë humbur fare besimin të politika se mund ndryshoj diçka në këtë... Ne nuk e kemi... Ju shqetson kjo, sepse? Këtë shqetsuse, kemi mbaruar analizën e partisë dhe faktorët brenda saj, nuk kemi analizuar faktin e 5400 votuzve më pak. Pasi, për një arsye shumë të thjesht, duhen evidentuar këta votues, nëse janë këtu apo janë jashtë. Nëse pjesa më e madhe këtu janë. Pjesa më e madhe janë këtu, por një pjesë e madhe janë votues në emigracion. Për shembull, emigracioni kryesisht ka mbështetur Partinë Socialiste. Në vitin 2013 ata kanë patur më shumë mundësi për të ardhur, pasi dhe kushtet në vendin e tyre të emigracionit, kryesisht Greqia, kanë qenë shumë më të mira. Në këto zgjedhje, në vitin 2013 kanë ardhur rreth 1800 votues të identifikuar në rrethin e Pogradecit, të cilët kanë votuar Partinë Socialiste, kurse në këto zgjedhje kanë qenë 400 votues të cilët kanë ardhur nga Greqia, pra rreth 1400 votues më pak. Ndërkohë që në zgjedhjet e kaluara ne kemi patur dhe votues nga Amerika dhe nga Italia, në zgjedhjet e 2013-s, ato ishin raste sporadike dhe këtë radhë kemi pasur disa votues nga Amerika, të cilët vinë edhe për shkak të pushimeve verore, por nga Italia ka patur shumë pak persona, të cilët kanë ardhur për të marrë pjesë në votim. Dhe Greqia, besoj për shkak të kushteve financiare, emigrantët e kanë patur shumë të vështirë të lënë punën dhe të udhëtojnë për të votuar, pra për të shprehur vullnetin e tyre brenda vendit dhe besoj që këtë gjë do ta zgjidh shumë shpejt ligji elektoral, nëse gjitha partitë do të gjenë mirë kuptimin për të miratuar votën elektronike dhe të emigrantëve. Me qëllim që ata të mos kenë kosto për të udhëtuar, për të votuar, për të lënë ditën e punës. Ne ju tha 3% më shumë rang rrethi. Po. Pra jeni me rritje. Me çfarë pash nga votat? LSI-ja është me rritje. Ku keni marrë votat? Se PD-ja është pak a shumë aty. Ke 9000, 10000, aq ka pasur. Shikoj ka zgjedhjet e fundit. Kanë qenë dhe faktorë të tjerë. Partia ka jesu me rritje, parti mos nga boja, po jo. Të majta, të cilat këtë radhë nuk kanë qenë të angazhuara pranë Parti Socialiste, mos nga boj Demokracia Sociale. Po, Pascal Milos. Që më përpara ka marrë shumë vota për shkak të qenis në koalicion me Partin Socialiste. Dhe tashmë, besoj, duke qenë në një bashkim mbështetje me ishalatin tonë, ka rëndjeshëm në qytetë, Por thash, kemi ruajtur numrin ton të votuzve, kjo është ajo më kryesorja. Kemi ruajtur numrin ton të votuzve. Që do të thotë, nuk është se keni marrë rritje. Ka patur dhe prurje të reja, pa tjetër. Ka qënë edhe koordinator, zyra e koordinatorve elektoral të bashkisë të Pogradecit, që kam mirë funksionuar dhe me prurje nga... U vure që në fakt një pjesë e madhe demokratëve abstenuan në këto zgjedhje dhe pak e shumë prandaj u tha që PD-ja morët rezultat, por me gjithatë... Nuk mund të themi atë, mbase mund të flasim për demokratët klasik, por ndryshimi i drejtimit të bashkisë nga Partia Socialiste në humbja për shkak se ne ishim koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe marja dhe drejtimi i bashkisë nga Partia Demokratike, mos themi që ka një administratë cila është
më e politizuar se ajo qendrore, pasi emërimet aty bëhen drejt për drejt nga kryetari i bashkisë dhe nga drejtorë, cilët janë varësi të këtij pushteti. Mm-hmm. Dhe për këtë arsye është një administratë e cila ka krijuar, si thua, një organigram të re të Partisë Demokratike, mbase mund të kenë mbetur demokratët ndër vitet të zhgënjur, po ajo pjesë aty nuk ka votuar Parti Socialiste të jeni bindur për këtë gjë. Mund të kenë ndikuar edhe kjo ulje e mandateve si numër në rang qark nga 12 po, në 11. Patjetër, shikoj. Sepse Korça në fakt nuk është se u morën rezultate që pritej. Pristit më duket 7, 7 apo 8. Ne luftonim për mandatin e 7. Nga 6 që në, domethënë në sondazhe dilnin, nga 6 që jemi sot. Nuk arritëm ta realizojmë edhe për shkaqe të tjera, por ka qenë dhe rënja demografike e popullsisë dhe zhvendosja e tyre drejt qarqeve të tjera. E cila ka sete. Pra, nga 12 mandate në 2013-ën që përfitonte qarku i Korçës, në bazë të numrit të popullsisë, 11 mandate, 12.000 vota ishte një mandat, i bie që qarku i Korçës është zvogëluar popullësia me 12.000 persona. Pasi një pjesë e tyre kanë qenë nga Pogradeci. Gjithashtu keni marrë rezultate të dobët edhe në zonat e Mokrës, kur Mokra përgjithsisht njihet si majt, si socialist. Pse ka një rënje në zonë? Nuk, apo s'ka rënje sipas nuk llogarive. Dua ta them sipas llogarive tona ne nuk kemi rënje në zonën e Mokrës, kemi dalë mirë në këto njësi. Ka qenë në Trebinj ne kemi dalë më mirë se zgjedhjet e kaluara, se viti 2013, por fakti që kemi pak vota më pak është se një fshat aty ka bojkotuar zgjedhjet për të gjitha subjektet politike. Ushteqa, mos gaboj, dhe Selca, se janë dy ato që votojnë një qendër votimi. Pra, po të ishte numri, po të kishim votuar normalisht dhe këto fshatra, ne do të kishim të kaluar numrin e votave të viti 2013. Dhe nuk keni ruajtur ato që kishin? Kemi ruajtur, në komunën Proptisht kemi patur pak rënje. Kjo vjen dhe për shkak se kandidati ishte nga ajo zonë. Megjithatë ne kemi fituar dhe në fshatin e kandidatit për deputet. Një vot në dy vota, mos gaboj. Një ose dy vota. Një ose dy vota, e njëta gjë ka ndodhur dhe në Golik ku për shkak të fakti që kryetari bashkisë është nga ajo zonë, ka gjetur një mbështetje, janë mëse normale. Jemi rritur në Buçim mas ndjeshëm, kemi arritur një rezultat spektakolar, mund të, duke ditur që ajo zonë është... Kështë është parë të? Kemi dalë në këtë afërsisht me këtë rezultat, por jo në këtë gjendje, dhe kemi përgjysmuar Lëvizjen Socialiste për Integrim, zonë që ishte bastion. Dhe pak më dobët nga prishmëria ka qenë dhe komuna e Çeravës, pra kjo edhe për shkak të fushatës intensive që ka bërë Lëvizja Socialiste për Integrim në këto dy njësi, Çeravë dhe Proptisht. Ka pasur dhe format tjera të fushatës, unë s'dua aty debateve, po presione. Këto që thuhen sot për ju, në fakt nga partitë e tjera. Në fakt nuk kanë si ta thonë një gjë të tillë pasi është krejtësisht e pavërtet, po qytetarët e Pogradecit e ndjenë dhe ditën të zgjedhin. E kuptoj. Në fakt, keni bërë disa insert takimesh të kohë të fundit se ju kam ndjekur në Facebook, se jemi shok përbashkët atje, me organizatat, kështu i quani. Po, organizatat socialiste. Këtë në kuadrë të riorganizimit, apo jo? Në kuadrë të riorganizimit. Këtu, keni dalë dobet, keni trequr veshin dikujt. Atër nga qëndra ka që një vendimi asamblesë kombëtare i marë në muaj ngushtë të këti viti për nisjen e procesit zgjedhor në organizata dhe në këshilla socialiste. Në bazë të statutit bëhen njërë në dy vjet. Ne i këshim bërë pas zgjedhjeve lokale me njërë riorganizuam strukturën dhe ishte koha kur plotësosha afati dy vjeçar. Pra, ka nisur në tetor në ndorë të vitit 2015 procesi, jemi në tetor në ndorë të vitit 2017, ishin mëse normale, ku duhet bërë analiza për çdo organizat, faktet dhe faktorët që nuk ishin çuar në plotësimin e objektivit. Kemi një ndryshim prej nga 120 organizata që ka bashkie Pogradecit, rreth 40 prej tyre kemi zgjedhur kryetar të rinj. Jam përpjekur që personalisht jem pjesëmarrës në mbledhjet e çdo organizate, me aq sa kam patur një mundësi se brenda 2 muajsh duheshin mbyllur në 120 organizata, po besoj që rreth 60-70% tyre kam qenë prezent personalisht. Dhe pjesa tjetër ka qenë me shok të deleguar, me përvojë nga partia, që kanë bërë mbledhjen e organizatës. Tash jemi në procesin e konstituimit të
asambleve të këshillave socialist. Praktojnë proceset zakonshme që ndodhin pasi. Është proces i zakonshëm, riorganizimi i ripërtëritje, ka njerëz të cilët janë më të moshuar, largohen, ndërojnë jetë, lëvizin për shkak të ndryshimit të vendbanimit apo për shkak të largimit jashtëtetit për arsye të ndryshme. Edhe ne jemi detyruar të. Pra është një proces që keni drejt lutjes tashmë. Është përfunduar në shumicën e organizatave, 98% të tyre dhe mbetet për të konstituar këshillat socialist. Janë bërë 5 prej tyre dhe 3 këshilla socialist janë pambyllur dhe pastaj konstituohet asamblea e rrethit, pra. Tashmë si asnjëherë tjetër në fakt Pogradeci ka 2 deputet, ka 3 në fakt, sepse ka edhe një të opozitës. 3 është vërtet. Klevis Balliu, ka zotin Eduard Shaj, si ka dhe zotin Ilir Gjakolli, nuk ka pasur në Pogradeci 2 deputet. Mbase un gaboj, por Pogradeci nuk i ka pasur. Ka patur gjithmonë Pogradeci ka patur 2, por ti janë 2 tamam. Ka qenë dhe... bashkim firma, por nuk është se shikoni më ai shumë shpesh. Ai ishte edhe për shkak të ishte edhe për shkak të arsyeve shëndetësore gjatë periudhës fundit, pra 2 vjeçarit të fundit. Dy të fundit janë më të përqendruar, le të themi, duket si më shpesh. Ose se prania e Shalcit më së është. Çfarë po ndodh me deputetët? Është vërteta që është e vërteta deputeti Shalci është më afër edhe se ne që jetojmë këtu se mund thua që 70% të kohës që kur është mandatuar edhe para fushatë, kuptohet? Flas që nga që mbas zgjedhjeve të 25 qershorit ka qenë super aktiv sa në një farë mënyrë na lodh dhe ne me ritmin e tij, domethënë. Është këtu. E njëjta gjë po është këtu. E njëjta gjë dhe deputeti Gjakolli. Ai ka qenë shumë aktiv, janë vetë hapura. Ka qenë aktiv, ka ndërmarrë një fushat takimesh me gjitha sipërmarrjet në qytetin e Pogradecit, pasi është dhe kryetari i Komisionit Veprimtarive Prodhuese në Kuvendin e Shqipërisë për të marrë shqetësimet apo problematikat e tyre për të njohur me to, pra. Ndërkohë që kanë qenë dy aktive edhe të dy deputetët, Ilir Gjakolli dhe Eduard Shalci, në të gjithë takimet që janë bërë me organizatat, me strukturat e partisë. Pra janë këtu. Kanë zyrën e tyre të pritjeve. Nëse do i duhet qytetarë, ku do të shkojnë qytetarë? Kanë në i zyrë këta? Deputetët kanë zyrën e tyre... Kanë në i vënd? Pranë... Jo për reklam, pranë stadiumit, pranë hotel Pogradeci. Pra, hotel Pogradeci. Pra, është një zyrë ku ka një staf prej 3-4 personash, të cilët mbajnë në mënyrë konkrete gjitha shqetësimet që kanë qytetarë dhe ja u përcjellin deputetëve. Se kanë nga ata njerëz që duan t'i takojnë deputetëve. Kërkesa për takime janë shumë të mëdha, por një pjesë të mirë deputetët i takojnë. Në aq sa kanë atë mundësinë kohore. Nëse ky është socialist apo se ky është nuk ka të tillë. Në asnjë mënyrë nuk ka të tillë. Keni nisur të mbarin premtimet e fushatës njërë? Se u bën shumë premtime në këtë fushatën. Në fakt, nuk ishte ta ma banam një fushatë premtimesh, ishte më shumë një fushatë tepsie. Më thënë, u ra, gjithmonë e tepsia, ishte interesante si fushatë, pak nga që ndojgjë i Rama. Por ka filluar të mbarin premtimet e fushatës, se Rama bëri fushatë më vete, ju poshtë bëtë fushatë më vete, ishte komplet ndryshe, besoj. Ne, ju mund të akostatoni fare lejt nga dritarja e televizionit tuaj, mbajtjen e premtimeve. Apo e shkelim dhe ne. Më përpara ishim njohur që pritej shiriti inaugurimi dhe pasaj kur vinin zgjedhjet e ardhshme përfundoi inaugurimi. Fakrealisht unë kështu kisha menduar që unë ato përfundonte kur të vinin zgjedhjet e bashkisë. Ndërkohë që fal këti investimit qeverisë madhor për qytetin e Pogradecit, ne patëm fatin që dhe nuk u përmbytëm këtë vit. Kanë qenë dy zgjedhje shumë të mira të njëra ishte zgjedhje e përgjithshme, pra fakti që çdo bashki u bë me një makineri të posaçme ekskavator në Mosgaboj për pastrimin e kanaleve Kulluse dhe Vaditse dhe ju dha dhe fondi i naftës nga qeveria për të paraprirë kësaj pune, por dhe ndikimi i dy deputetëve për thithjen e këtij investimi dhe për ndjekjen pas përfundimit të fushatës të investimit, bën që një investim i cili parashikohet të mbaroj në tetorin e vitit ardhshëm, tetorin në dorin e vitit 2018, ka përfunduar dhe besoj që për 2-3 muaj do të jetë tërësisht i përfunduar si projekt. Trotuare, gjelbërim, ndriçim, asfaltim i diskutuar. Kemi të bëjmë punë cilësore, besoj, nuk është se kemi të bëjmë punë shpejt e shpejt. Po, besoj që e tregovi kjo
Këto shirat e fundit. Kjo situata atmosferike e ditëve të fundit që ishte një punë shumë e mirë. Do pra mund të mbyllet tani apo do të shtyhet janari? Shikoj, do të ketë kohën e saj dhe besoj që do të marrë dhe pak kohë. Ne kemi mbajtur marrëdhënie konkrete, po është edhe ajo pjesa më duket atje të Baçallëk, ëh? Ajo pjesë e Baçallëkut është një punë ndërlidhur me kompanitë e tjera që ndjekin qukës Shafllorët, pasi atje do të ketë një bypass dhe duhet të raakordojnë për piketimin e vendit të bypassit, për ndarjen e punëve që kanë të dyja firmat, pasi se cila ka atë përgjegjësinë e vet. Pra është një punë e ndërlidhur, po pjesa tjetër besoj që do të. Me çfarë kalova ditë rastësisht atje, pash që gjerësia rrugës ishte okay në Baçallëk. Ktu në qytet të shoh pak të ngushtë, si aksi nacional që është. Ai ka qenë projekti i miratuar, por duke ditur dhe faktin që do të bëhet rruga Qukës Qafkoç, po Gradeci shmanget nga këto makineritë mëdha, do të vinë vetëm makina me qëllime turistike, ato buz, linja. Jo shumë e rrallë, ndaj për këtë arsye besoj që nuk ishte nevoja të zgjerohej investimi që të bëhej më e gjerë apo të shpenzohesh në shumë. Si të mos përshpronësime pastaj. Edhe për patjetër, se është parë dhe kjo me përpikmëri, pra fakti që mos ju krijonte zhvillimi Unazës, pasoja të rënda qytetarëve dhe banorëve. Po janë disa që kanë ndërtuar ashtu ata i Zeunaza, po nuk janë shumë, janë rreth 4-5 qytetarë të cilët shpronësohen, nuk janë prishur, pasi ato kanë procedurë të caktuar shpronësimi, kurse pjesa tjetër që kanë ndërtuar brenda oboreve të tyre, pra brenda pronësisë të tyre. Një avlli, besoj aty nuk ka pasur probleme. Nuk ka pasur probleme. Po sa i përket atij investimit tjetër, dhe ai zgjoxha i shtrenjtë si investimi, e keni informacion çfarë po ndodh atje? Ka përfunduar afati është në shkurt, kam përshtypjen. Besoj që 2 vjet ka qenë atje, kështu që ky shkurt i 2018-s është afati. Pjesa më e madhe atij investimi është kryer. Ka mbaruar shtresa e dytë në të gjithë gjatësinë e investimit dhe tapeti. Jo Lim Pogradec, ajo e di që hodh tapeti, Lim Pogradec u hodh tapeti, e di që e kam shkelur edhe vetë me makinë. Është dhe kjo investimi këtu, të hyrja, i tunelit panoramik. A i ka i cur pak më nga dalë, se që duhet, besoj që do të doj edhe një periud të caktuar kohë. Këtë ishtë hyrja, besoj? Besoj që po. Atje nuk është përfunduar dhe Lim Pogradec. Lim Pogradec është duhet në para akoma për të jetër. është përfunduar gjysme tapetit, është përfunduar komplet shtresa e dytë, gjysma e tapetit, besoj u ndërprej për shkak të rreshjeve dhe të ftojës të kohës, nga ajo sa jam djeni. Besoj që do të vazhdoj shumë shpejt edhe përfundimi i komplet tapetit, dhe mbetet rehabilitimi pasaj pjesa e bregut që është miratuar për këtë vit. Është ndryqimi, besoj, dhe a i trotuarit i për në asfalt kush, më të bëj, me që pra kam parë më të trebën. Nuk e kam ndjekur me detaj projektin, po di që për vitin që vjen është parashikuar dhe përfundimi i komplet. Do e tender, besoj më vetaj, tenderi më vetaj, rehabilitimi i bregut. Do bëhet në mos nga boj po, por nuk kam i... Po, do bëhet një shëtitore, do realizohet. Do vazhdojt, si shtuat, deri në tushemisht? Ka gjasa është gjova si kur thua që është miratuar një projekt i tillë. Atëherë deputeti Shalci po lobon fort për krijimin e një plani për shëtitore nga hyrja e qytetit tek Enkelana deri në Tushemisht. Dhe nuk e di deri në çfarë faze është, por besoj që e para është në kryesorja që duhet të hartohet projekti dhe pastaj të ndahet me lote, pasi është një investim shumë i madh. Projekti kush e bën? 6 kilometër. Apo vjen direkt nga lartë? Bëhet në bashkëpunim, besoj dhe me kompanin e cila harton planin regullus të qytetit, i cili nuk është miratuar akoma. Kjo shëtitore, sepse ka një, besoj, një projekte në të pabërë, mund të ketë prishje, shpronësime? Nga sa më djeni jo. Nuk të ketë prishje, pasi të bëhet shëtitore atërë? Po ka lidhje me zonën tjetër. Do të lidhet me rrugën që vjen nga Linin Pogradec për të vazhduar. E kuptoj. Okej, është një projekt i cili e presim në të ardhmen, kështu që shohim çfarë do të ndodhë. Ka dhe investime të tjera? Investime të tjera, domethënë. Ose çfarë keni parashikuar për gjatë 2018-s, nëse keni ndonjë që nxjerrin diçka që ta dim që do të bëhet ndonjë gjë e madhe tjetër apo jo? Janë me sa shoh, me sa kam parë, janë disa investime të planifikuara ose të cilat për cilat është marrë një dritjeshile, siç është rruga lartë e Volorekës nga
Është fituar, më duket ajo. Jo. Në shqiptar zhvillimit është ke ka gjetur mbështetjen. Ajo është nuk e di nga. Nga bashkia në është thënë që rruga e Volorekës do të ketë. Nuk e di që është nga investimet e qeverisë, ajo nga fondi shqiptar, po s'jam s'jam i qartë. Po fondi shqiptar i zhvillimit i. Por di që është që nga aty ku ndahet rruga e Korçës me rrugën e Drilonit deri në Volorekë dhe po punohet për të bërë deri në Tushemisht nga sipër, pra. Me qëllim që pjesa poshtë të shërbejë në shumë të plazhit, mos lidhet poshtë. Mos lidhet nga poshtë, lidhet nga sipër, pra është një investim i cili do të fillojë në vitin 2018, besoj. Nga dëgjesat që janë bërë, pra këto kanë qenë problematika dhe nga këto dëgjesa ne kemi mbledhur disa investime, pra erdhi vetë kryeministri në një dëgjes këtu, kanë qenë deputetët në të gjitha instituta administrative. Kjo është një nga ato kërkesat, cila ndihmon shumë edhe rritjen e turizmit po Gradec. Shkolla e Buçimasit do të ketë një rekonstruksion total dhe do të bëhet një shkollë moderne. Shkolla e mesme. Po. Ujësielci i fshatit Velçan. Pra i gjithë fshati Velçan do të ketë një rrjet ujësielci të ri. Rrjet të ri ujësielci, pasi ai ka qenë një problem shumë i madh. Kemi pasur ankesa nga komuniteti edhe nga përfaqësues politik, por edhe nga njerëz banor të zonës, kanë qenë të deputetët. Pra është përpjekur duke ardhur nga lart, filloi dhe zgjidhja e problemeve të ujësielcave, pasi siç e keni dëgjuar dhe ky katërvjeçar do pasi u bë rilindja urbane, të cilën po Gradeci e ka ndier pak, po le të themi do ta ndiejmë shumë periudhën vazhdim. Ky katërvjeçar do t'i qeveria do t'i përkushtohet zhvillimit rural. Dhe do t'jenë ujësielcat, kanalet Vaditës dhe Kullus dhe rrugët rurale. Që do t'kemë më tepër prioritet. Që do t'kemë prioritet dhe ka nisur me ujësielcin e Velçanit. Besoj që deputetët po të dy së bashku, po lobojnë fort për disa nga akset. Ba, aty do t'dilje, do me këtë rrugën Qukës Qafploç do t'bëjt. Lisët e Qukës Qafploç. Që do mundohemi t'a bëjmë të nërgjit. Nga informacioni që kemi, rruga Qukës Qafloç ka shkuar në 60% të punimeve. Kjo për shkak të problemeve në projekt, pra ka qenë një projekt jo i studiuar mirë, ka patur çështje atëherë, që ka nisur. Ka patur mangësi në studimin e fizibilitetit të zonës, është bërë një projekt i ri dhe besoj për rreth një vit e 3-4 muaj do të përfundoj tërësisht rruga Qukës Qafloç. Që së bashku me këto dytësore? Jo. E rëndësishme është që të ecë edhe pak ky projekt dhe nuk e dim a do të futen këtë vit zhvillimi i rrugëve dytësore, për vetëm në arsye se duhet të dalin kuotat e rrugës Qukës Qafploç me qëllim që të bëhet studimi për rrugët lidhse. Si është ndonjë unazë, nuk bën unazë dhe u bën një 2-3 rrugë të cilat u futën më tej. Dhe për ato janë futur shumë pak, kanë qenë në projektin e unazës, por tek vitin e shkurtë u fut më shumë. Aty që zbret për tek ato pleci. Është bërë këto ditë. Ah, nuk e kam parë. Por dhe për këto rrugët e lidhse të Unazës, është përveç këtyre të lagjeve, projekti Çaprazit u mbyll, janë tre lagje Dervishllar, Dikella rruga e Mokrës dhe Guroria dhe rruga e Mokrës dhe bëhet fjalë për rrugën te Varezat që del në Bërdov. Do të mbyllë Unaza. Nga Varezat e qytetit. Jo, është kërkuar një shtesë projekti që të shtrihet. Të përfundohen dhe këto rrugë me një nga mënyrat e punuara në të qytet, siç mund të jetë asfalti ose shtrimi me pllaka, pra të ose t'i kalojë fondi bashkisë ose të shtohet fondi në bashkëpunim që të përfundohen edhe rrethi këtu poshtë që po bëhet. Që të përfundohen totalisht. Te Urania. Po. Di që janë kërkuar disa projekte, siç është sistemi i lumit të Vërdovës nga deputetët, janë këto rrugët pra Velçan, proptisht. Lumi i Vërdovës ka një kosto për 2 milion eurosh. Nuk jam në dieni të projektit total, po e di që po kërkohen forcerisht nga deputetët. Do të shikojmë çfarë do të kemi mundësi të thithim në këtë vit që vjen, por besoj që në harkun 2 vjeçar ne do të kemi disa investime. Do të kemi vëmendje më të madhe për pogradecin. Më të madhe besoj për pogradecin. Mbase kjo edhe fal Shalcit, i cili është një njeri afërt me Ramën. Po edhe kjo, përveç se një njeri i afërt, pa tjetër me Kryeministrin, gjithë deputetët janë të afërt, pa i ka qenë një bashkëpunëtor, besoj që njef shumë mirë punët publike, projektet, financimet, dhe për këta është... Si është në gryetari bashkisë Tiranës? Po, besoj që do të kemi disa investimet tjera. Ose më dhe i fokus tjetër, sepse do të kemi zgjedhjet lokale për para dhe duhet ndryshuar pak ajo
me qytetarët. Sikundër e tham ne, po të ishte ashtu do të kishim zgjatur afatin e përfundimit të punimeve të UNAZ-s, nuk po ndiqet më kjo politik që të bëhen punë elektorale. Do bëhen ato punë. Po iku ajo tani 27 vjet shqiptarët u mësuan ato. Dhe ne do përpiqemi të ngjallim besim me punën tonë, pasi njerëzit duke parë ato që bëhet, besoj që dhe do ta vlerësojnë në periudhën e vazhdim. Tani ka pasur disa komente, debate me ato se lajme që realizojmë ose edhe me ato që ke realizuar, disa investime që ka bërë qytet. Thuhet që vinë me përqindje nga granti i qeverisë kur bëhet miratimi i buxhetit, bashkia thotë po shikoj se ato janë taksat e qytetarëve. Janë investimet tona, proj qaprazit, mos gaboj një deklarat që ka bërë kryetari bashkis për ne, ka thënë që është 100% investimi bashkis, tëri, si që ndronë ke punë? Do t'ju marrë një herë, gjithë dhe bashkë, pasve ju mbledhë do të këtu të gjithë dhe bashkë. Mbledhemi, unë jam i gatshëm, s'ka në problem, ne jemi qytetarë të këti qytetit. Po pa tjede, debat e shkonstruktiv, që s'do bëjmë shërë. Gjëja kryesore është që u zgjidh investimi i projit të qaprazit. Kjo është pjesa që u intereson besoj qytetarve, banorve të zonës, pasi ajo ishte një nga zonat e cila sillte prurje të mëdha, ja balte dhe inertesh në qytet dhe ngarkonte gjithë qytetin, rrugën Rinia dhe poshtë, deri në qendër tek turizmi. Kjo nuk ndodhi më këtë vit, kjo është gjëja e parë pozitive. Gjëja e dytë është që ishte një projekt i cili ka patur një dy ankesa nga banorët e zonës për zbatimin me rigorozitet ku disa banor janë shpronësuar dhe disa nuk janë shpronësuar. Për këtë duhet i bithiri edhe njërë bashkisë të vejtë të kontaktoj me banorët e zonës dhe të zbatoj me rigorozitet. Disa thonë që ku është zirur projektin, në pak, ku është zirur në shumë? Po, duhet të zgjerohet në përputhje me projektin dhe jo me dëshirat individualve të disa personave. Me sa kam pështypjen në një, si këshiltar më ka ardhur një letër dhe në një segment, në një pjesë të caktuar, ku është pronar që ndodhet jashtë shtetit, është më e ngushtë nga projekti ajo zona dhe angushton gjithë aksin, kështu që për mendimin tim duhet marr për bazë dhe duhet bërë një takim. Ju jeni edhe këshilltar, do shkonin pas edhe vetë. Duhet marr, kemi shkuar, unë kam konstatuar, ndaj gjej momentin të bëj thirrje që ai fakt të konsultohet me gjithë banorët e zonës dhe të ketë më transparencë, pra t'ju shpjegohet projekti dhe fakti që ka mundësi zgjerimi, s'ka mundësi zgjerimi dhe si është kjo. Se deri tani nuk ka si përgjigje konkrete për po, letra. Duhet të ketë një përgjigje konkrete. Qeveria shqiptare në vitin 2013 ka marrë një vendim ku i detyron pushtetin vendor që një pjesë të grandit ta ketë për investime, të grandit që disburson qeveria. Pra, jo nga taksat, nga të ardhurat e bashkisë, por qeveria cakton grandet për të gjitha bashkitë, nuk po gradet s'ka ardhur me rritje, nuk e di për këtë vit se kam parë akoma. Vitet e kaluara ka pasur rritje, pra megjithëse është një bashki e djathtë, ka qenë në fokusin e qeverisë, por një pjesë e tij paguhet për paga dhe vendoset një limit që jo më shumë se kaq përqind e grandit mund të përdoret për paga dhe pjesa tjetër është për investime. Dhe për këtë themi që është një investim nga grandi qeverisë i kaluar në bashki e cila bën dhe investimin e ka të detyruar të bëj investime. Nuk ka qenë kjo? Po më përpara bënin, jo, nuk ka qenë kjo dhe bënin qoka... Përdoraj si pas qefit, le të them. Si pas qefit për të punësuar njerëz me qëllim të po, shtronin administratën, kurse tashmë është vendosur një kriter i caktuar. Që do të thotë në këtë rast, se sido që të jetë ato taksa tona janë, se i kemi paguar gjithë, po pra, dhe patjetër dhe qeveria me taksa, UNAZ-ën me taksa, me taksa, se taksat e shqiptarëve janë, se janë taksa, as nuk po i vëdas njëri nga xhepi. Me taksa mbahet dhe qeveria, por janë taksat e shqiptarëve. Bashkia thotë që është jona, ju pastaj... Jo, unë do doja të flisja me fakte konkrete, mund të lejmë një takim, të kemi... A, të kemi përbal dikës, përbal, për të folur... Për të folur në... se nuk është etike... Edhe stadiumi? Stadiumi është investimi qeverisë, 100%, nga fondi shqiptar, nga aplikimin fondin e shqiptar të zhvillimit, dhe është një investimi cili duhet të kryet brenda 6 muajve. Fondi është çelur që në muajin janar ose shkurt. Çelur shpejt, në fakt. Për mendimin tim është një investim i bonuar, duhet të kishte mbaruar. Duhet të kishte mbaruar. E rëndësishme është që më rëndësi ka që nisën punën ato zgjidh pak ai ngërçi dhe pra është një investim madhor dhe pogradeci njihet me rilindjen urbane të
tani, që kanë njohur bashkitë. Se 4 vitet e kaluara se njoh. Që kanë njohur bashkitë të tjera më parë. Edhe nga Shalsi edhe nga Xhakolli me sa bajmë. Po. Domethënë që e kishin me Nikon ata. Niko e çove gjithë rilindjen në Korçë, po këtu në Pogradec. Jo, nuk është ajo Pogradeci ka pasur nevoja për investime të tjera, siç është rruga hyrëse. Pra ka nevojë për një investim dinjitos, ne me ai investim në rrugës hyrëse të qytetit, po të ishte implementuar brenda një qyteti, do të ishte i barabartë me qytetin e Korçës, por Korça mori. Por në vlerë nominale të lekëve jemi pothuajse barazim mund të jetë pak para Korça, por pra mori më shumë, mori më. Pjesën më të madhe e ka ngrënë pra rruga Lind Pogradec. Dhe në rast se nuk do të ishte bra rrugë, do të ishte bërë i gjithë qyteti Pogradecit, por besoj që më madhore ishte ajo rrugë ose ishte ajo rrugë, kështu që shpresojmë që të paktën ishte ajo, ishte Unaza, pra janë investime 30 milion euro dhe 10 milion dollar, i bie rreth 40 milion euro vetëm këto dy investime. Sheshi i stadiumit. Pastaj mos themi për rrugën Qukës Çaploç. Sa do të çudi, do të çudi diçka që po mbarojnë këto investime të infrastruktura. Çfarë do premtoni më për fushatën, se s'po ngjeret më çfarë premton. Tham që është një rrugë me fshati tani. Aty do ta keni fokus. Tham që investimi kryesor në vitet në vazhdim do të jetë në fshat. Sa ato kanë mbetur. Dhe do të jetë kryesisht në zhvillimin rural, bujqësi dhe blegtori. Aty duke investuar në këto fusha, pra kanale vaditse, ne rritim prodhimtarinë e fshatarit, dhe ata duke krijuar rrugën për të shkuar në fshat, janë shumë qytetarë të Mokrës që banojnë në Pogradec, për shkak se edhe në rast se prodhojnë, dhe në rast se prodhojnë atje, e kanë shumë të vështirë të vinë ta tregtojnë duke kaluar Bulmetin, po për aq orë sa zgjat udhtimi nga një fshat i Mokrës deri në Pogradec, ka fshatrat e largëta zgjatin 3-4 orë. Me bërjen e rrugës çdo banor i asaj zone në aksin në skaj më të largët mendohet që të zgjas rreth 30 minuta. Pra, nëse do të vënë në Velçan nga rruga Qukës Çaploç ku lidhet me Unazën e Pogradecit përmjet bypassit, në fshatin Velçan mund të jemi për rreth 30 minuta, në aksin më të largët të tij 45 minuta. Me këtë largësi dhe linjat besoj e transportit të udhëtarëve do të jenë më të rregullta dhe të gjithë banorët kanë mundësi të vijnë të punojnë në atje dhe të kthehen në mbrëmje dom. E kuptoj. Duke qenë se ishin pak tek kjo pjesë bashkiake, keni humbur e përsin gjë në fillim bashkiak, se LSI-ja tani duket ka bërë koalicion opozitar. Si jeni me votat këtu në bashkiak? Po apo nuk ka arritur të themi që themi që kemi akoma rëndësin tonë në këshillin bashkiak, na dëgjohet zëri. Me vota sjeri, jeni vazhdojnë, ju kenim shumë, por besoj që ju prish puni i kene jemi, në jemi rast. Forcë parë në këshillin bashkiak. Shiko, unë nuk dua të shprehem në lidhje me se ka qenë bllokues në jetë. Në lidhje me këtë çështje, po, ne duhet si këshill bashkiak të jemi bashkëpunues për të mirat e qytetarëve. Ne për ndihmat ekonomike, për paketën fiskale, për buxhetin kemi patur për ndihmat ekonomike i kemi si thua privilegjuar duke i kaluar në mënyrë më të shpejtë apo për bursat, duke u dhënë mundësi të gjithë banorëve të Pogradecit të marrin kohë. Për paketën fiskale dhe për buxhetin megjithëse ka pasur debate jo të pakta, shpeshherë ju i keni ndjekur dhe në sallë, ne i kemi votuar, pra nuk mendoj që duhet të jemi bllokues pavarësisht lëvizjes së partisë, siç është rasti konkret, lëvizja Socialiste për Integrim, një herë tek ne dhe një herë në anën tjetër. Ne besoj që duhet të jemi bashkë për të votuar të gjitha ato projekt vendime të cilat janë në dobi të qytetarëve. Okay. Para se shkoj tek pyetja që kam si të fundit, por ishte të diskutuam pak më lart pjesën e drejtuesve të rinj, besoj që nga janari vazhdim do të kemi drejtues të rinj, apo jo. Do të zyrave të nuk e kam ndjekur procesin e konkurimit, s'di të t'jap një përgjigje konkrete, thash vetëm për spitalin ka qenë para pak ditësh Pogradecit një konkurs, nuk e di në çfarë faze është. Domethënë ka patur disa kandidatura. Që të thotë edhe këta studentët që janë ende në Tiranë apo që studojnë, kanë studiuar në shtetit, mund të vinë të aplikojnë vetëm këto. Pra ata është bërë thirrje publike nga kryeministri, gjithë ata që ndjejnë veten të avë dhe janë të mirë arsimuar, e theksoj të mirë arsimuar, jo të diplomuar në
ta kënë të marrë me zotësi diplomet tyre. Të kënë marrë me zotësi, ata janë të mirë pritur të vinë të japin kontributin në drejtimin e institucionet. Me që se me erdi kështu si në përmënd, por edhe kam. Ka pasur një problematik para disa kohësh, për shkak të këtyre koncesioneve të dhëna në rrethin e Pogradecit, këto minjerat që shfrytëzohen, ndërkohë që diskutohet gjithmonë më tepër, është përmendur edhe nga Shalsi me forcë edhe në fushat UNESCO. UNESCO nuk lejon koncesione minjerash në Pogradec. Keni ndonjë informacion çfarë do të bëhet me ato? Do të pezullohen, por kam përshtypjen se shteti do futet në borxhe të mëdha pastaj me pezullimin e tyre. Apo s'keni ndonjë informacion? Nuk kam një informacion të saktë për këtë çështje. Di që janë disa operatorë, po kryesisht ata nuk bëjnë shfrytëzim, ata vetëm administrojnë ato prodhimtarit që kanë mbetur nga kohët e kaluara, nga koha e monizmit, po, mos gaboj. Po, nëse shohim që këtu kanë bërë goxha punën nga udhënisim, ata më herën. Sa di guroret janë pezulluar, nuk punohet me në qytet. Megjithatë, nëse do të duam të drejtojmë UNESCO, do jenë ata lart si do marrin masa, kanë bërë shtypje. Po, unë them patjetër që UNESCO është më e rëndësishme për Pogradecin se një shfrytëzim mineral i cili bëhet jashtë kriterit apo dhe brenda kriterit, pasi ajo shënohet si pikë në hartën e turizmit botëror dhe rrit turizmin në vendin tonë, investimin dhe të gjitha. Është e privilegjuar në investim pasaj Pogradeci, kështu që mendoj që keni bërë analizën, keni bërë organizimet se e përmendëm pak më lart, do të jemi në pyetjet e fundit. Që do thotë pak a shumë Partia Socialiste është gati edhe për nëse nesër do bëhen zgjedhje për bashkinë apo jo. I keni vitin tjetër do të fillojë më fuqishëm besoj organizimi për bashkinë apo jo. Ne pra kemi riorganizuar strukturën. Tashmë kemi një strukturë të gatshme dhe besoj që prej muajit janar do të kemi detyra të reja organizative në dobi të zgjedhjeve të vitit 2019. Kjo pasi është viti para ardhës, pra zgjedhor. Pas besoj në janarin e vitit 2019 do të jetë më kanalizuar situata. Normale, atëherë është shumë pranë zgjedhjeve. Si do të jenë koalicionet? Që nuk bëhet fjalë për emra, besoj për momentin, por jo, ka disa emra që qarkullojnë në qytet. Është ende herët. Rrjetet sociale. Po mirë, ato janë mbase edhe nga dëshira e individëve ose e dashamirësve qytetar të Pogradecit. I kam ndjekur, po nuk ka. Partia Socialiste nuk e di për forcat e tjera, Partia Socialiste nuk ka një proces konkret të është herët, besoj. Propozimit, por besoj ne para procesit konkretizimit të emrit do të nisim procesin e censusit, atë që bëjmë çdo vit, i cili u ndoq me rigorozitet dhe na dha këtë fitore në Pogradec. Pavarësisht se jemi shpejt, në vitin tjetër i merrni bashkinë në 2019? Ne jemi të sigurt, nuk e mendojmë më. Jeni sigurt që ta rimerrni? Tashmë dim cilat janë. Edhe nëse mund të keni kryetarin aktual përballë. Besoj do të shfrytëzoni pikat e dobta të tij pastaj? Ne do të shfrytëzojmë pikat e forta tona. Duhet jemi e para, duhet jemi me këmbën në tokë dhe pranë njerëzve të thjeshtë të këtij qyteti në periudhën që i paraprin zgjedhjeve, vetëm duke ndenjur të gjithë bashkë dhe ju bëj thirrje të gjithë drejtuesve të Partisë Socialiste, pasi deputetët kanë angazhimin e tyre maksimal për që në afër votuesve dhe qytetarëve të Pogradecit në periudhën që ka kaluar dhe atë që vjen. Por e kanë shumë të vështirë që të jenë kudo të kudo ndodhur, pasi dhe këtë gjë duhet ta bëjnë drejtuesit e institucioneve, duhet na përfaqësojnë me dinjitet, drejtuesit e Partisë Socialiste, cilët nuk janë drejtues institucionesh, po janë të zgjedhur në parti, duhet të jenë sa më afër njerëzve, na përcjellin problematika, të bëhemi, si thua, të bëhemi ndim e qytetarëve të Pogradecit krau i zgjidhjes së problemeve të çfarëdo llojshme të qytetarëve dhe vetëm kjo mund na çojë drejt fitores. Pra për ulësia dhe puna. Nuk duket e lehtë. Keni ka kryetari aktual ka gati 2 vjet mandat, që do thotë mund të bëjë shumë herë dhe shumë punë dhe shërbim ndaj qytetarëve. Nuk keni më LSI-n i cila ka disa vota në krah. Shikon, në balancat tashmë janë prishur. Në zgjedhjet se nuk është më besa ajo koha që thoshin që socialistët çfarë edhe një kukull të vënë aty vetëm. Jo, kjo s'ka qenë asnjëherë vërtet. Socialistët janë njerëz me integritet. Socialistët e ndershëm janë njerëz të thjeshtë, janë njerëz punëtor, janë njerëz të cilët
nuk janë interesa gjinja po materialist, por janë... Jo, s'po flasë për të, po flasë, sikur ka për kandidat, po thëmu, se socialist, tashti, po jo për... Unë nuk e di si do të jetë procesi prezidhjes kandidatëve, por di që procesi nuk ka për të, procesi zgjedhor nuk ka për qenë i thjeshtë, pasi jemi në bashkinë, jemi në opozitë, mund të thuash, është një bashkinë pushtet, nuk e di as kush do të jenë kandidatët përballë, do të ketë tjetër gjë, por zgjedhjet lokale kanë një dinamik të veçantë, pasi ne si Parti Socialiste po të bashkonim votat e vitit 2013 me Lëvizjen Socialiste për Integrim, nuk duhet ta diskutonim fitoren në ato zgjedhje, dhe tashmë kemi kryetar bashkie një kandidat i cili është nga Partia Demokratike. Pra, mund të thuash e kanë importuar nga e majta, pasi si dihet e shkuara e tij ka qenë me Partinë Social Demokrate. Ka një sigl tjetër. Për shkak që nga më të ndryshmet ajo bashki, megjithëse kishim një koalicion më të gjerë, e fitoi Djatha, pra njerëzit më shumë janë të prirur tek emri sesa tek kandidat. Subjekti politik. Dhe Këshilli u pasqyrua ku në një mënyrë krejt tjetër nga ajo e kandidatit. Pra fitoi kandidati i Djatha, ndërkohë që Këshilli e mori koalicionin i majt. Pra është një situatë e cila do të ndikoj shumë emri që do të caktohet nga qendra pas konsultimeve, besoj që do të jenë kur të vi momenti. Normal se pak nuk të bëhet fjalë për bashkinë. Po, bëhet fjalë për bashkinë, por dhe fakti si do të qëndrojmë ne në marrëdhënie dhe në raport me qytetarët të periudhë, pra një vit e gjysmë që na prim deri në zgjedhjet vendore, do të jemi të përulur, të afërt, kur flas ne kam gjitha. Të gjithë. Gjitha drejtorit, gjitha institucionet. Gjitha drejtorit. Kurse faktori LSI që analizuat ju nuk besoj se i rregullon shumë punë Partisë Demokratike tashmë që ka kaluar ande, pasi ne e provuam faktin që ishim në një koalicion. E ka pas koalicion. Besoj që në shtetin e Pogradecit nga ka qenë ky faktor ka prishur punë, si thua, ka sjellë humbje. Le të shpresojmë. Mirë, unë të falenderoj. Ju falenderoj edhe ju për ftesën dhe herës tjetër me një debat. Ju përgëzoj për pyetjet e drejtë për drejta nuk kurseni fare, domethënë. Na vini edhe në siklet nga njëherë, po besoj që edhe është në interes të qytetarëve që të marrin vesh. Faleminderit. Besoj popullin. Faleminderit edhe një herë. Gjithë. Mirë, që ishim me Bledi Çomo, me kryetarin e Partisë Socialiste për rrethin e Pogradecit, biseduam për më shumë se një orë me zotin Çomo, mbas se lam një pyetje pa bërë, por këtu do të jemi, do të bëjmë sërish emisione të tjera dhe unë shpresoj që takojmë me debate herë të tjera sepse gjithmonë kanë zgjedhur të replikojnë në distancë, edhe drejtuesit lokale, edhe drejtuesit e partive. Faleminderit që qëndruat me ne, natën e mirë. Natën e mirë.